Volt Gorzsany. A kiedy ma kaldura szkoła Balimera, a dzia? Disa. Koma gazu, kura nie tu kret. I brod ja się beci już do dworza. A druga, czyż harszy brod? Miał dziew mi wiem. Katarczyn, nie prawda, dół zrunie się tkę. A że tkę buku, nie dżasz mój wiem, pery herce, trzeba dżasz antor. Сон се пише вето во Волхуге, а јас се пино кој кош, не кој кош пун, ска ми во. Хајте да рекле не си јас. А бали мер? Уна веќ пај кој тој плест, пом дугат пај шо кај подој кто, пом дугат пај шо резен кај ливран, бобен, сујлен, дони кај праситин, што ќе еш нека на сије мале, Манде, пом дугат пај шо кај ден, штатно нет, Prashtori kemi pasu me prashit për i di. Prash lival. Prash kam jetë lival, por besoj se her do kur do kem e kërku dhe s'kem e i harru. A, bis. Po du për i bashkan gjitëm kësoj bisede, disa hera të risha ma i riu, ju kemi siel argatve që kanë punu e këtu ushqim. Ndo njerë ju kemi ndihmu edhe me përgatit, me i di duajt, Me bajt Qështë që dur, va A mo ishe na jarë me ika, diqka Ka njerë kemu me ik, po Na pa prap duke shemi që po iknu edhe na, u dashke mu këtyje Që ta te, disa arë kemi rëmi edhe na këtë zbashku Ashtu ka qenë atëra e po Po, kemi mush Ka qenë me dëvërtet një toke bereqeshme Po që sot ka arë ku akshtu Kam vetë djerrin Qështë Një porosi disa me lopë për trit Ton Që mos me i harru këto vende Koj kemi të partë tonë, koj kemi familje tona, jonë vorrezat e tyre, jonë tokat e tyre, njerëzit kanë derë gjak për këto toka, pra ndaj edhe nuk duhet me i harru kur. U zdi, a dhe na me ditë mërë balimer. Dhe me thonë mos kënë që me full, a? A këni me full në që ka mo? Skemi që me full, mo. Sa të stojnë? Anë. E kry muhabet, jemi sholah, jemi shnë shërat, e vina dhe tjera herë, e vina për qefë. Po, ma të mira pak.